Zëvendës Kryeministri Hajreddin Kuçi i sheh vitin 2013 si më të përshtatshmin që Kosova të përfitojë nga liberalizimi i vizave. Pres që viti 2013 të jetë viti perspektivës së qartë të liberalizimit, por edhe këtë vit raporti progresi do të përcaktojë afrimin ton, përparimin dhe detyrat që duhet të kryejmë, deklaroi numri 2 i qeverisë kosovare në një intervistë për një të përditshme vendase. Jam i bindur se një arritje e madhe do të vlerësohet që në tetor të këtij viti, është shprehur Kuçi. Megjithë pritjet e zyrtarëve vendas, raportet ndërkombëtare vazhdimisht kanë theksuar se në Kosovë, krimi organizuar dhe korrupsioni janë problemet më të mëdha që pengojnë vendin në rrugën e tij drejt BE-s. Pavarësisht problemeve, Hajreddin Kuçi thotë se ka pasur progres në fushën e drejtësisë. Liberalizimi i vizave ka katër shtylla dhe një prej tyre është çështja e rendit dhe e ligjit. Gjithçka do të realizohet në koordinim me Ministrinë e Drejtësisë, por shumë punë duhet të bëjë gjyqësori, prokuroria dhe të tjerët, deklaroi zëvendës kryeministri Kuçi.